Me duket se s'kan krahasuar. Pse? Pse, zotë Berisha? Pse s'kan krahasuar, ta them unë. Sepse, absolutisht, çdo fjalë që kam thënë atë konferencë shtypi së pari një herë, së pari një herë, se u qelluam me Revole apo jo nga demonstruesit, dëshmi flagrante janë xhamat e zyrësime, të çpuara nga plumi, dhe ato ruhen dhe sot. Së dyti, është vërtet ajo që thoni ju, që unë kam deklaruar se janë qelluar nga afër, por këto figurojnë, Sonila, ky ishte informacioni që më vinte nga spitali ushtarak, dhe këto figurojnë në dokumentat zyrtare të cilat më vonë, po ato dokumentat të nesmën, pas nesmën, nga ekspertizë më e thelluar, u ndryshuan dhe thanë nuk janë të qelluar nga afër. Por një gjë, nuk heshta as dy dit, as një dit, as tre dit, pas tre orë. Kam dalë konferencë shtypi dhe kam deklaruar, shprehu ushtrimet familjeve, kam kërku hetim për to dhe kam deklaruar ato që kam ndodhur 3-4 vratë, se 3 ishin atë natë, një ishte i plagosur, dhe kërkoj hetim të plot të tyre. Nuk kam hesht 3 ditë. Nuk kam hesht 3 ditë. Pra, dhe asnjëri për i tyre nuk u qelluan pragun e derës shtëpisë, Sonila. U qelluan se ndoqi një argjend ndërkombëtarisht të pranuar nga OSB-ja, nga kryetaria OSB-s, pushteti, natyrisht gjaja më e madhe ishte të mos qelloheshin dhe ndjej keqardhje të madhe. Por përsëri, ju them këtë tani. Policia e shtetit shqiptar, pas vrasjeve me 2 prill në Shkodër, në 30 vite, nuk ka vra njëri si të ka ekzekutuar Klodian Rashën në pragun e derës së shtëpisë.